Për shefin e diplomacisë shqiptare Ditëve, Bushati, lufta kundër terrorizmit kërkon masa ekonomike dhe sociale për të masave ndaluese. Gjatë një konferencës përbashkët për shtyp me homologun kanadez John Baird, ministri I jashtëm Bushati ndërsa pranoi se qytetarët shqiptar janë rekrutuar për të luftuar për shtetin islamik, deklaroi se rajoni I Ballkanit favorizon këtë fenomen për shkak të terrenit social-ekonomik. Është një fenomen që nuk ka prekur vetëm Shqipërinë, por edhe vende të tjera të rajonit. Ka prekur edhe vende europiane dhe për më tej, edhe vende tjera, por ka një dallim që terreni social në Ballkan dhe në Shqipëri në disa raste e ndihmon fenomenin më shumë se sa terreni social në vende me demokraci dhe ekonomi më të stabilizuar dhe prandaj mendojmë që çështja e instrumenteve ekonomik të shoqëror për rajonin është vendimtare edhe për adresimin e këtij fenomeni. Ndërkohë që ministri I jashtëm kanadez, ndërsa vlerësoi bashkëpunimin me Shqipërinë në luftën kundër terrorizmit, u ndal te kriza në Ukrainë. Kanadaja e ka treguar qartë fare që është totalisht e papranueshme në vitin 2014 që një person në Kremlin të përdor forcë në mënyrë që të rihartoj kufirin e vendeve dhe janë pikërisht këto provokime të presidentit Putin, pikërisht pak ditë përpara apo në prag të samitit të NATO-s, që janë vërtet shumë shqetësuese dhe që do të kërkojnë një përgjigje. Në këtë vizitë parë në Tiranë, ministri I jashtëm I Kanadas takoi edhe presidentin Ishani, kryetarin e kufundit Meta dhe kryeministrin Rama, me të cilët diskutoi rëndësinë e forcimit të partneritetit në fushën e sigurisë. Gjithashtu ministri I jashtëm kanadez ka zhvilluar edhe një takim me ministren e mbrojtjes Mimikodeli në komandën e forcës ajrore në Rinas, aty ku ngarkohen avionët me municionet e destinuara për në Irak. Në këtë takim, shefi I diplomacisë kanadeze vlerësoi kontributin e Shqipërisë në operacionin e përbashkët të ndërkimit të ndihmës për qeverinë e Irakut.